Tre punonjës të drejtorisë së hetimit tatimor në drejtorinë rajonale të Tiranës janë arrestuar në flagrancë për korrupsion pasiv dhe shpërdorim detyre. Drejtori i policisë së Tiranës Art Veliu në një konferencë për shtyp ka bërë të ditur se specialistët kanë marrë një shumë prej 40.000 lekësh të reja nga një subjekt privat në Spillet të Kavajës, duke shpërdoruar kështu detyrën. Në datë 21/7/2017, gjatë orëve të mbrëmjes, nga strukturat e policisë është finalizuar operacioni policor i koduar TND, i cili u zhvillua pas një denancimi të bërë nga një subjekt privat drejt për drejt te Kryeministri i Republikës së Shqipërisë zoti Edi Rama. Me marrjen dhjeni në lidhje me denancimin, organizua puna nga Drejtoria për Krimin Ekonomik në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit, në bashkëpunim me Drejtorinë Vendore të Policisë Tiranë dhe Prokurorinë pranë Gjykatës së Shkallës Parë Kavaj. Finalizua me sukses operacioni policor i koduar TND, ku u arrestua në flagrancë shtetasit Ermal Harizaj, 37 vjeç, lindur në Vlorë dhe banues Tiranë, me detyrë specialist në Drejtorinë e Hetimit Tatimor Tiranë; Ervin Pupuleku, 29 vjeç, lindur në Berat dhe banues në Tiranë, me detyrë inspektor i zbatimit të hetimit tatimor në Drejtorinë Rajonale Tiranë; Arben Disha, 49 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, me detyrë inspektor i zbatimit të hetimit tatimor në Drejtorinë Rajonale Tiranë. Arrestimi i këtyre personave u bë mbasi në datë 21/7/2017, ora 17, të tre këta punonjës kanë shkuar për kontroll pranë një subjekti privat në Spille Kavaj me administratore shtetasen AM, duke shpërdoruar detyrën, i kanë marrë administratorët shumën prej 40.000 lekë të rinj. Vijon puna për dokumentimin nëse ka raste të tjera të ngjashme të abuzimit me detyrën ndaj bizneseve. Materialet hetimore i kaluan prokurorisë pranë Gjykatës së Shkallës Parë Kavaj për veprën penale korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike dhe shpërdorimi detyrës, parashikuar nga nenet 259 dhe 248 e 25 të Kodit Penal për ndjekje dhe hetim të mëtejshëm. Policia e Shtetit u bën thirrje çdo sipërmarrje apo subjekti tregtar që gjendet në kushtet shtrënguese si pasojë e sjelljes abuzive të punonjësve të shtetit, të denancojnë pa ngurim dhe i siguron të gjithë përgatitshmërinë për të reaguar në kohë reale e në mbështetje të çdo viktime të shpërdorimit të detyrës.